Ledjana Prenga ka publikuar ditën e sotme në profilin e saj në Instagram, Olafin. Ajo është duke parë përralla dhe madje koha festive e vitit të ri të mbambërthyer përgjatë ekranit duke parë sigurisht filma krishtlindjesh dhe filma të cilët janë të animuar për të kaluar një mbrëmje të këndshme apo një fundjavë të bukur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me këtë të ftohtë që është jashtë, siç duket, Ledjana Prenga ka pasur një tjetër mesazh për t'u dhënë të gjithëve. Ajo ka publikuar të dy këta figura të animuar, të cilët janë përqafuar dhe sigurisht ndihen mirë në shoqërinë e tjetrit, duke dhënë një emoji duke qarë se dikush Ledjanës i mungon në këto momente. Është folur se me vlani do të jetë pjesë e programit të dashurisë dhe kjo gjë, siç duket Ledjanën, e ka trishtuar për faktin që ai në program ku u njoh me të, do të shkoj për të kërkuar një tjetër dashuri. Thank you.